Përshëndetje miq të dashur. Shkojmë me videon e radhës, votuesi i LDK-s. Të ndëgjojmë miq se çfarë thotë ju lutem. Ka thirrë në një televizion dikun, si s'po du me ja përmend emrin, po shkojmë të dëgjojmë se se çka ka thonë ju lutem. Zhu pa lidhje. Unë këta i quj laskuca politik. Jo, jo, s'kem nevojë të jep epitete terme. O, të lutem, të lutem, të lutem. A di pse e thash këto? Se këto janë emocione se unë veç një shembull pe marr. Dashi besoni, dashi mos besoni, s'do t'ja përmendi emrin. Ma shumë se 60 poena ja kom çu personit. Personit është që ky. Ma shumë se 60 poena po poena, edhe ai sot më ka tradhtu mue, mue, mu më ka tradhtu, personalisht. E di sa? Po, o zotni, na ka tradhtu tonë pasha Zoti. Edhe unë i bashkangjitëm këtij urimi, sikur ty, se edhe neve, e 51% të popullit i kanë tradhtu. Po tradhtari është tradhtar i nderum. Unë, unë vjen keq, qatë gjendje që jetë jam edhe unë. Për këtë arsye, bashkangjitëm, shkojmë. Sa Omerin tjetër e Hasanin e Hysenin i kanë tradhtue. Jo, unë jam Dani se Omeri, po unë jam Dani, domethonë Omeri, Dani, ti e shumë e shumë. Andaj po të deshta me thonë këto. Kështu që me këta njerëz nuk duhet ma as me i votu, as me i përshëndet, as me nit, me ndëgju. Kurrën e kurrës pasha Zoti, kurrë, n'jetë. Edhe atëherë kurrë. Për ta. Ata janë persona të cilat të cilët punojnë vetëm për interesat vetë. Se sikur t'i kish bo Albini 100 ministra e zavendës ministra sikur ata të parë, ata krejt ishin nejt qaty. Krejt ishin nejt qaty. Po të E rruga e mbarë ju qoftë dhe marë ju qoftë, e kurrë mos u kthefshin, e kurrë mos i... Jo, të lumtë goja i nderum, s'po di kush je po ta boftë Zoti hallall, i bashkangjitem urimit. Kurrë ja Rabbi mos u kthefshin. Kurrë. Pafsha. Kaq. Tjet, edhe kush ka dalë prej Vetëvendosjes edhe kurrë ma vetit hajrin s'ja ka pa si politikan, po mendoj. Si... Kurrë pasha Zoti, po po, gjithsi si, si politikan, patjetër, ha, se mos t'i diskutojmë, mos t'i konfuzojmë senet. Mos t'i pështjellim senet, se kanë marak të na me, me, me pështjell. Po, si, si politik, si politikan, Shumë fjalë me vend po thu, të lumtë i nderum. Sepse me të vërtetë ta nuk janë për asnjë sen zotit, është turpi i botës. Shkojna, shkojna miq. Politikan, ta, ta, ta kemë fjalë. Kështu që, e, unë mendoj se Vetëvendosja ka m'u rrit. Jo, më, jo, jo me ra poshtë, po ka m'u rrit. Se këtu Po çfarë çfarë arsye më me ra poshtë i nderum, të lumtë goja, po m'u rrit po patjetër. Sa kësi tradhtarësh. Ikun. Ai veç ngritet. Qysh ke rasti PSD-s. O rrini bre, ja po shkojmë. O rrini bre, ja po shkojmë. Ani bre shkoni. Shkoni mos u kthefshi kurrë. Ku janë sot? Qashtu, qashtu i ka gjetë. Shkojna miq? Jemi këtu që punojmë edhe punojmë natë e ditë. Natë e ditë punojmë, rrina me njerëz, rrina me me persona të cilët e dojnë shtetin, që janë për shtetin, jo për pushtetin. Krejta Bravo, bravo, respekt. Nuk po di, a je, apo thirret prej Kosovë, apo thirret prej jashti, po me të vërtet hallall të koftë. Respekt, shumë i nderum. Ta, asnjë nuk është regjistruar. As unë, as unë s'jam regjistruar. As fëmijën s'i lo m'u regjistru, po bisht ballonit edhe drejt në votë aty. Ha, jashtë, ok, bravo, respekt. Atë ta njefsha të mirën. Jo, por besë, unë nuk muna se edhe në parë lonë se kisha, a m'u regjistru, m'u regjistru, kismet votën ku ti po. Nuk s'i kom mundësit me shku, jo për lek, po kështu punë të përditshme, që s'mund, se po, pa ardhë, lonë se kisha. Se atje ma sigurt, se këto. Në kuti, në kuti kena me ardhë, me votue, edhe shpresoj kësaj radhe që duhet, edhe besoj se populli është vetëdijsuet, është vetëdijsu se duhet me dalë, Bile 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 70-80% për për me për me, me votu. Përshëndetje. Përshëndetje Ardita. Përshëndetje për juve, kush paraqitet? Tjetër kush tash? Hamdi Rexhepi, po ndryshe jetoj në Suedi, jam qytetar i Mitrovicës. Mirë se erdhe Hamdi, si po shkon organizimi atje në Suedi? Organizimi deri në 12 natës jem të kemi shkatërruar, shkurt e shqip. Ja. Bre, jo bre mos e Pasha, thuj zoti. kaq ashpër. O, valloj, jo, diçka veç e kanë hup, e kanë hup, ata nuk kanë mo opozita, e, opozita po lufton veç për pushtet. Që, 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 që. Albini po lufton për shtet e për çështjen kombëtare. Vetë ta hëngsha zemrën, po mirë po fol, po qysh, o, o i nderum, e din ta shumë mirë pasha të lumin zot. Po këta, problemi është, nuk mundë me nejt aty ku punohet për shtet. Nuk mundë me nejt, se aty s'ka me vjedh. Kjo problemi. Ku punohet për shtet, hajnat e Kosovës nuk mundë me nejt. Po shta ikun. Ti ki shumë mirë. Po lufton veç për Kosovë Albin Kurti. Krejt troje shqiptare. Pe 1878 se jam muhaxher i Toplicës. Edhe jeta Jeta jepsha zonin. Haram i koft, e Vjosa Osmanit, e Albineta e Rashita i votët që ja kum dhonë, që ja kum dëbu për to, pa kurfar si për motrat të minja, për familjen tem, haram i kofim. Ngoni bre zoti pa e vra mos e lasht. Ngoni sa kena bo për juve. Ngoni zoti ju shkatrroft. Ngoni sa kena bo për juve. E jo për interesa personale me dal edhe me ja kthy shpinën 51% të popullit që që keni bo, apo që? Po, vete keni bo, jo neve. Veç vete. Votat që ja kena dhonë, diaspora e krejt Kosova, edhe ato kur as deputeti s'ka më të bujë, jeta statusi, Albinea Po çfarë more? Edhe Vjosa kanë më shku, Albini ja ka dhonë kartonin e kuq, ato janë dalë me opozitën ja pofrin hajrin, Ardi. Albin Kurti po punon për interes kombit shqiptar, shkurt e shqip. S'ka Për dhe mo. interes referendum i kombit shqiptar është 7 qershori, është referendum, ke më orë, ke më fitue, edhe kanë më shku opozita, kanë më met, duhet krejt ata qenë në, në përkrysi të DDK-së, PDK-së, gjenerate e re, ja nis pej zerës. Edh të lumë goja e nderu, edh zoti t'rujt, ty e gjithë shqiptarin, e sidomos votuesit e lëvizjes vetëvendosje. O popull im i dashur, po i bëj lutje prej këtuit, prej Oslos Norvegjisë. Amoni e koft, nuk po thom ku me votu, ju e dini ma mirë, po në kom veç një lutje. Amoni e koft, Po ju bëj lutje pej tokës deri në qiell, e pej qiellit deri në tokë. Votone aty ku punon për fëmin e juaj. E jo veç për fëmin e vet. Votoni aty ku mendohet edhe për juve. Votoni aty ku punon për shtet. Votoni aty ku punon mbi të gjitha fëmijën, të ardhmen e fëmijëve të juaj. Tjetër s'kam ça ça e tham ma shumë o vëlla, s'kam ça e lutna ma shumë. S'po di qysh me lut ma shumë. Unë nuk kam kurgjë me Albin Kurtin, o vëlla. As pes pare si e për to. E respektoj shumë se nuk është hajn. E, respektoj, e respektoj shumë se punon për Kosovë. E respektoj shumë se don popullin e Kosovës. E respektoj shumë se ja ka kthy rinisë t'ardhmen. Ja pse e dojmë. Për mu, si Albini, si ai tjetri, si ai tjetri, si ai tjetri, për mu këtë njësoj. Unë për vete i kum kry. Unë jam që 45 vjet jam jashtë. Mu më ka hongër Evropa. Por ne po menojmë, se unë kam familje atje. Nesër kthehna edhe me gjithë familje. E kur të kthehna, unë kam qef me pas një Evropë, një Kosovë evropiane. Jo një Kosovë ballkanike. Si Shqipëri, Maqedoni, e Bullgari, e Rumuni, e Magjupqe. Ashtu s'kthe, nuk kthehet kërkush një, edhe biznesmenat nuk vinë. Patjetër. Miq, Zoti ju rujt, kjo ishte video për sot, kështu që mirupafshim videon e radhës.